Partia Demokratike ka depozituar një tjetër kërkesë ankimore në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për rezultatin e zgjedhjeve të Kurbinit. Mësohet se Partia Demokratike kërkon që zgjedhjet në Kurbin të shpallen të pavlefshme pasi kandidati i tyre u tërhoq nga gara. Zgjedhjet lokale në Kurbin i fitoi kandidati i Aleancës për Shqipërinë Europiane Artur Bardhi me 11123 vota, ndërsa kandidati i Aleancës për Punë dhe Dinjitet Altin Biba mori 2313 vota, edhe pse ai u tërhoq nga gara. Për sa i përket numërimit për Këshillat Bashkiak në Kurbin, rezulton fituese Partia Socialiste, e përkthyer në 7 mandate, e ndjekur nga Lëvizja Socialiste me 7 mandate, dhe Forca e Tretë Partia Demokratike me 3 mandate. Koalicioni Vëzhguesve Vendor prezantoi raportin e katërt për zgjedhjet e 21 qershorit duke vlerësuar se ecuria e qetë e ditës së zgjedhjeve dhe atmosfera politike gjithpranuese deri në këtë moment duket se po u japin zgjedhjeve cilësinë e moshtënimit të vullnetit të votuesve. Ky respektim do të jap legitimitet këtyre zgjedhjeve dhe i jep kredibilitet të gjithë procesit, than përfaqësuesit të Komisionit të Vëzhguesve Vendor para ditën e sënës. Sipas këtij komisioni, problemi është presioni politik që ushtrohet në KZ dhe vonesa në ngritjen e grupeve të numërimit të votave. Presidenti francez François Hollande deklaron se vendi i tij është i gatshëm për të dialoguar me Athinën rreth krizës financiare dhe mundësinë e daljes së Greqisë nga euro. Hollande deklaroi se edhe pak orë kanë ngelur nga mbyllja e negociatave ndërsa një marrëveshje me Greqinë është ende e mundur. Sipas tij është në dorën e Greqisë për të marrë një vendim dhe se Greqia i përket eurozonës. Ai theksoi se asgjë nuk mund të bëhet pa vullnet të përbashkët në këtë drejtim. Hollande megjithatë nënvizoi se Franca nuk ka asgjë për të trembur nga impakti i krizës greke. Edhe ministri i ekonomisë Spanjës, Luis de Guindos, deklaroi se ka ende mundësi për një marrëveshje me Greqinë. Të keni me vete euro në kesh. Ky është udhëzimi i 7 vendeve europiane ndaj qytetarëve të tyre që do të vizitojnë Greqinë këtë verë. Britania, Gjermania, Belgjika, Finlanda, Holanda, Suedia dhe Polonia kanë këshilluar turistët nga vendet e tyre që të kenë para me vete gjatë vizitës së tyre në Greqi për arsye të kushteve të jashtëzakonshme financiare të krijuara orët e fundit në vend. Shumica e këtyre shteteve kanë publikuar udhëzimet e reja në faqet e internetit të ministrive të tyre të jashtme, përmes të cilave këshillohen që përveç kartave të debitit apo ato të kreditit të kenë me vete edhe para në kesh. Me urdhër të qeverisë greke, bankat e vendit do të mbeten të mbyllura për një javë dhe limiti i tërheqjes nga bankomatet do të jetë tepër i ulët.